Sot nuk është, ha. Sot nuk është. Më pëlqeu ky dialekti. Ishte shumë i bukur. Blerina, më thuaj. Edhe pse nuk do doja të flisim për Halloweenin, diçka duhet ta themi. Dhe këto janë 10 histori rrëfenja moderne shqiptare për Halloween. Po, dhe janë shumë originale se sa ato që, siç po thonim pak më përpara, përdorim gabimisht shpeshherë në këtë festë të huazuar. Ke nderin të thuash të parën. Atëherë, nëse nuk keni nga t'ja mbani, nuk dini ç'të shpiknit, nuk keni kreativitet, natën e Halloweenit mund të visheni dhe të shndroheni në fantazmën e kadastrës. Bëhet fjalë për një punonjëse pa emër, pa sy, pa fytyrë, pa shenja gishtrinjsh, që ha dosjet e punonjësve, që ha dosjet e pronave kyçe, të pasura në proteina dhe vitamina E. Të mos harrojmë pastaj për rrëfenjen e fadromës së poseduar të Inukut, e cila prish natën godina të trashëgimisë kulturore. Por nëse doni të dilni në grup, mund të visheni si shtat xhuxhat e rrugës Elbasanit. Janë disa hije malinje të shtat xhuxhave që shihen të dalin në parkingun e nëndeshëm dhe të shpojnë gomat e makinave me vit prodhimi 2020 tutje. Një tjetër histori horrori shqiptare moderne që duhet treguar për Halloween është ajo e që quhet tragjedia punonjësit e instatit, i cili paditur anketoi një familje fantazmash në Myslymshiri, që gjithsesi i shtoi si banor të censusit. Edhe mbasi e mori vesh që nuk ishin, që ishin fantazma fare. Më është dhe. Është dhe herten. Ju mund të shndërroheni dhe të rrëfeni legjendën. Sta zëgoja, ha? Jo. E këmbëmadhit të Surrelit, një krijesë e folklorit Tiranës, trup madh, në formë majmuni leshtor, leshator, që zakonisht pikaset gjatë ndeshjeve të Juventusit. Po me këtë na tremlin një që të veqel. Mos dit nga Surrelit se del këmbëmadhi i Surrelit. Ndërkohë që një rrëfenjë shumë moderne është ajo e majmunit të Saukut, nuk duhet ngatruar me këmbëmadhin e Surrelit. Pra janë dy të ndryshëm. E mbaj mend majmunin e Saukut. Majmuni i Saukut është atraksioni turistik i vetëm i zonës. Po, është një krijesë legjendare që thuhet është arratisur nga një laborator droge në afërsitë Saukut. Thuhet që ky majmun vjedh smartwatchet e kalimtarëve për të shitur në eBay. Dhe ne nuk kemi fare nevojë për rrëfenja ndërkombëtarësh, sepse kemi rrëfenjat tona të bukura vendase. Kështu është për shembull figura e zombit Faturino në autobusin e fundit që të çon në sanatorium. Dëshmitarët e përshkruajnë si krijesë të mbinatyrshme që mban familjen me rrogën minimale, pa besueshme. Po ke dëgjuar ti Blerina që flitet për historinë e frikshme që është që e mbiquajnë besa e patronazhistit? Pa. Është thonë që shpirti një patronazhisti që ngrihet nga varri dhe vjedh vota sepse kishtë dhe fjallën liderit. Dhe pasaj u bëdhe një film duke dhe një dram që thot kush e soli votën. Po kemi një tjetër legend vendase fantastike. Kemi vampirin e onkologjikut. Thashe themet pretendojnë se një mjek del natën në për koridore dhe ushqehet me mjekimin e pacientve duke i shpuar serumet me dy dhëmbët e qenit. A do të të flasë pasaj për misterin e 50.000 apartamenteve boshe që si pas thashe theme përdore nga alienët e padukshëm të ardhur në Tiranë për turizm dentar ose petar? Dhe e fundit, pra një ide shumë kreative, do të ishte lugati i tunelit të Llogaras, një buri hequr që shfaqet në terrin e tunelit dhe ulërin se ka dhoma me qira në dhërmi. Këtë kam hasur dhe unë, Blerina. A mund të flas për rrëfenjën e fundit moderne shqiptare për Halloween? Mbiquhet historia e trupës së gjykatës kushtetuese. Është një set me kukulla pelushi që një herë në muaj vijnë në jetë dhe mbajnë mbledhje okulte në ambientet e gjykatës kushtetuese. Tani, të gjithë ju që doni ta festoni, nëse doni t'jeni dinjitoz në kostumet tuaja, mund të përzihet në një nga këto 10-12 legjenda që edhe ta bëni tuajën. Unë vetë do doja të vishesha si këmbëmadhi i Surrelit. Faleminderit Florenz Rellarit për që është kreatori. Po, është zëri dhe krahu. Dgjoj mos. Krahu joni punës. Është sklavi joni i cili
na ka dhuruar këtë set me histori moderne shqiptare mos për Halloween. Mos hajgjë nga këto vitamina C të kalamajve të shkollave, vitamina T, Florenci. Nuk e di se çfarë ha. E di që nuk ushqehen e të tjerët. Bukur. Çfarë kemi? Ç'ka kemi tani? Kemi një fated faithful po, fatal. Për të qëndruar në këtë atmosferë kështu si të, po, çiksi anksioze. Marilyn Manson. Është ky versioni burrorori Marilyn Monroe. Marilyn Manson me këtë këngën është çike vjetër, po prapë e mirë ngelet. Fated faithful fatal.